Atëherë, vajza që është me mua, mos më thuaj që je nga Tropoja. Jam nga Berati. Nga Berati. Po kush ka thënë që vetëm vajza nga Tropoja ose vajza nga Peja janë kaq të gjata? Edhe në Shqipëri Berataset janë të gjata. Po. Ti je modela apo do këndosh tani? Do këndoj. Mirë. Atëherë, është emri juaj? Sala. Është emri Sala, nuk është pseudonim. Pseudonim, por që emri im është Joana. Ta gëzosh. Më i shumtuari se unë, ta ka thënë dikush tjetër që je bukur? Faleminderit. Më ka thënë. Edhe më të këqij se unë paska që të komplimentojnë. Ku i kanë sytë ata? Në fakt është vajzë shumë e bukur. Reggaeton. Kush tha që do mungojë muzika reggaeton në këtë edicion të sivjetshëm në Qelsin Muzikor 7? E sjell vajza nga Sala, pikërisht nga Berati. Flasim pak për këngën? Po. Tekstin e ka bërë Kristo Thano, kurse muzikën e ka bërë Revolt Music. I përshëndes shunat. Do kërcem fort? Po, pse jo. Kënga mban titullin Ti. Vajza nga Berati në Qelsin Muzikor 7 e sjell këtë këngë. Por jemi bashkë të dy, do të natë gjithë shka dorë.